Një tjetër arsenal armësh është zbuluar nga policia e Tiranës pas hetimeve të thelluara të prokurorisë së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit për një nga grupet më të rrezikshme kriminale në vend. 10 arme e municione të ndryshme ishin fshehur në një depo sekrete në ambiente të ish ndërmarrjes artistike Migjeni në pronësi të Sokol Gjurës. Këtë të shtunë në mëngjes, pas hetimeve të reja, agentët shkuan dhe rrëzuan murin, duke zbuluar depon e fshehur në brendësi. Aty janë gjetur armë të llojeve dhe kalibrave të ndryshëm, municione luftarake, lëndë plasëse dhe pajisje të tjera luftarake. Bëhet fjalë për 50 automatik, një snajper, një antitank, 19 kundër ajror, 2 mitrolos të rënd dhe 1 ilet, pajisje ushtarake, 10 dulbi, 24 predha antitank, tritol, granata, pistoleta si dhe 53 pushk. Sokol Gjura është nën hetim në kuadër të një operacioni të zhvilluar në muajin mars, ku shkatruan 18 baza kriminale me armë të rënda dhe u arrestuan antarët e një grupi të strukturuar kriminal. Pjesë e tij ishin Gjergj Cukali dhe vëllezërit Jamaku që u kapën si vrasës me pagesë.